Apolonia, Pompei, Shqipërisë, një qytet antik në zemër të Adriatikut. Apolonia është një qytet antik I cili ndodhet në zemrën e Shqipërisë, pasqyron një pasuri të pasurive të trashëguara prej mijëra vitesh. Ky artikull do të hedhë dritë mbi historinë dhe zbulimet arkeologjike të këtij qyteti të lashtë, duke ofruar një pamje të thellë të pasurisë historike dhe kulturore të kësaj qendre të lashtë. Apolonia është një qytet antik në Shqipëri I cili ndodhet në qarkun e Fierit, jo larg qytetit të Fierit. Ky qytet ka një histori të pasur që fillon që në fillimin e shekullit të 4 para erës së re. Gërmadhat e Apolonisë u zbuluan në shekullin e 6 dhe tregojnë për një prani të hershme të qytetërimit në këtë zonë. Qyteti u themelua në fillim të shekullit të 7 para Krishtit nga kolonizatorët grek, të cilët vinin nga Korinti. Në fillim të historisë së tij, Apolonia ishte një qytet I madh dhe I rëndësishëm që luajti një rol të madh si ndërmjetës tregtar mes helenëve dhe ilirëve. Me një sipërfaqe rreth 140 hektar dhe një mur mbrojtës të gjatë rreth 4 kilometra, qyteti mbizotëronte zonën që rrethohej nga lumet Seman dhe Vjos. Një nga gjërat më të veçanta të Apolonisë është vendndodhja e saj. Për dalim nga kolonitë e tjera antike që ndodheshin buz bregdetit, Apolonia ishte ngritur më thellë në brendësi, por ende kishte akses në bregdet përmes lumit Vjosa. Ky fakt ka bërë që Apolonia të ishte një qendër e madhe tregtare dhe industriale, duke u ngritur mbi një kodër dhe lidhur me detin Adriatik. Në një kohë, qyteti I Apolonisë është konsideruar si një nga qytetet më të mëdha dhe më të rëndësishmet në rajonin e tij. Një shifër e rekordeve për këtë periudhë tregon se qyteti mund të ketë pasur rreth 60.000 banor, një shifër e mahnitshme për kohën antike. Një nga shënime interesante për Apolonin është se arkeologët e kanë quajtur atë Pompei Shqipërisë, pasi vetëm 10 e territorit të qytetit të dikurshëm është zbuluar deri më sot. Ky fakt tregon potencialin e madh që ka ende për të zbuluar dhe kuptuar më shumë për historinë dhe kulturën e këtij vendi antik. Historiku I kërkimeve arkeologjike në Apoloni është I pasur dhe përfshin ndihmën e shumë shkencëtarëve dhe misioneve të huaja. Hulumtimet e para janë dokumentuar në gjysmën e parë të shekullit 6, kur studiues të huaj vizituan zonën dhe raportuan për gërmadhat dhe objektet arkeologjike që zbuluan. Megjithatë, në periudhën më të re të historisë, shqiptarët filluan të angazhoheshin gjithnjëherë më shumë në gërmimet dhe studimet arkeologjike në këtë qytet antik. Gërmimet më të rëndësishme janë kryer nga një mision francez në vitin 1924 deri në vitin 1944, të udhëhequr nga Leon Rey. Ky mision u fokusua në shumë pika të ndryshme të qytetit dhe zbuloi shumë objekte interesante, përfshirë një tempull të quajtur Monumenti I Agonotetëve. Për shkak të punës së tyre të vazhdueshme, rezultatet e gërmimeve u botuan në një revistë të posaçme të quajtur Albania. Në periudhën më të vonshme, gjatë viteve 1958-60, një ekip shqiptaro-sovjetik vazhdoi gërmimet në Apoloni. Ata zbuluan plotësisht bastionin e madh në murin lindor të qytetit, tempullin e Dianës, Pritaneionin dhe një godin banimi me mozaik të pasur. Kjo periudhë e gërmimeve është një nga më të rëndësishmet për pasurinë arkeologjike të Apolonisë. Megjithëse, lufta e dytë botërore dhe periudha komuniste e kishin ndikimin e tyre në historinë e gërmimeve në Apoloni. Objektet e zbuluara u grabitën gjatë luftës së dytë botërore dhe qyteti pësoi dëmtime nga instalimet ushtarake gjermane. Pas luftës, u themelua Muzeu Arkeologjik Etnografik, ku materialet e mbetura u grumbulluan dhe u shfaqën. Në përfundim, Apolonia është një thesar I historisë dhe kulturës së Shqipërisë. Ky qytet antik është ende një fush e pasjellë me mister dhe zbulimet e mëtejshme do të sjellin më shumë dritë mbi pasurinë e tij të fshehur. Gjatë dekadave, shqiptarët dhe shkencëtarët e huaj kanë punuar së bashku për të rivendosur dhe dokumentuar pasurinë arkeologjike të këtij qyteti të lashtë, dhe puna e tyre është ende e pazhvendësueshme për të kuptuar më mirë historinë e Shqipërisë dhe këtij rajoni të Adriatikut.